Shëndetje shikues të dashur kudo që jeni, kemi nisur kështu edhe emisionin e pasdites për sot në Dukagjini. Dhe doja në fillim fare të falenderoj IBC Cosmetics dhe më njëherë do t'ju njoftoj me të ftuarin që kemi sot në studio. Ai vjen për herë të dytë në studio duke na shëndruar studion në një mini kobzologjik, mund të thoja kështu. Është Hysni Regjaj i cili vjen nga Gjakova për të na rëfyer përsëri për kopshtin e tij, por kësaj herë na ka ardhur me disa kafshë të tjera. Përshëndetje, mirë se erdhe zoti Hysni. Përshëndetje edhe për juve. Faleminderit që më ftuat për herë të dytë. Jeni staf i mrekullueshëm. Respekt për të gjithë. Jo vetëm për herë të dytë, por do të ketë të treta e të katërta një mësafirë si kur ju, që na zbukuroni studion gjithmonë me kafshë të ndryshme. Faleminderit edhe pe gjitha media vendore, po ashtu edhe ndërkombëtare, për shembull, edhe botënore që punën time pe e bojnë gjithë herë edhe më të vleshme, edhe më interesante. Fundja për këtë po punojmë, që të njihemi ndërkombëtarisht edhe të na vlerësojnë të tjerët. Normal që edhe ne si kosovarë duhet më kallëzu edhe gjitha vendet tjetër që edhe ne kemi talentat në vendet tona. Në kolije që është Kosova vogël, po talenta ka shumë. Unë jam shumë kurreshtare për kafshët që ke sjell. Në fakt janë tre lloje që na ke sjell kësaj herë, të ndryshme, po. Faktikisht për këtë në mes këtu nuk e di se si e pat emrin. Kjo është Guinea Pink. Guinea Pink, ndërsa? Kjo është Amster, quhet, edhe kjo breshkë vendore. Kjo breshkë vendore. Po. Ju të para emisionit më tha që është 2 vjeçë kjo. 2 vjeçore. Breshkë, a mundem me kap? Po mundesh, lirshëm, lirshëm mundesh me kap, pa asnjë problem. Jes lirshëm kap, nuk ka kur gjë të keqe pisaj. As nuk është për shkakun që mundet të mos e lëndoj se ju të diskutoni. Jo, asnjë sen, asnjë sen. Opa. Shumë është e bukur e veçantë. Por që dhe pak, qenka e thot kështu edhe një shtëpist mrekullueshme, shumë të shkëlqyeshme. Nuk e di sa po vret kamera, ta kthej pak. Kështu? Po i shkëlqen shtëpiza, shumë e bukur. Edhe jeni shumë në formë të mirë, sepse se edhe unë i këqyri shumë këtu. Pa marë parasysh, qëfar dhe t'jenë në kopshtin tim, unë jam e për gjitha njëjtë. I këqyri, ju rigati të nga popo. Nuk pas kam frikë prej tyre. Mirë mos ta mundoj, po fustu. Kjo të më thonë është 2 vjeçare, deri sa vjeqare. Mundet më urrit. Po breshka e ka jetë gjatësinë për shembull mund të më shkojë 90, 120, 110, 150 vjet. Sa lloje të këtyre breshkave ke kom, besoj ke? Kam ndryshme, kam edhe breshka tujtë edhe tokës, kam breshka për shembull kësaj rrasë apet, kom të ndryshme, i kom dikun rrëth 13-14 copa. Po, qëfar kujtesi duhet ketë për shambull breshka, sepse mu më pëlqen shumë si... Breshka gjatë kuos dimnit kje nuk konsumon kërgjohë dhe është të strahune, po unë e ja kom bon tash një mundësi. A futet nërdhe nëse... Nërdhe, kjo hinë edhe nuk liviz gjatë gjithë dimnit. Po unë e ja kom bon të mundshme, e ja kom bon një strahim mrena, një farë vendin, një farë ambienti edhe i ndalë me shumë sukses në pranverë, pëse se du të më konë menagju shumë i bukur në dajtyjnë edhe për më pas sukses, edhe i ndalë tana me sukses. Këtu gjatë të një kuos, kur dalin konsumojnë spana, kësanët të ndryshme, lakna, pëmë, që si barë, gjelbër, që si samë. Kur është koha për shembull e shumimit tyre? Për shembull, pranvera. Po kjo breshk për shembull me vezë këtu shumohen, me vezë. Po. Kjo breshk 2 vjeçare. A ka mundësi shumimi kjo apo duhet akoma vite? Ja, kjo duhet më prit edhe shumë shumë vite derisa të rritet. A ke ndonjë breshk që ka është shumuar? Po e kam një që i ka bën një far pjese, e kam pa dikon aty që i ka bën një disa vezë, po unë nuk e kam mundë se këtu kur ti bëjnë vezë e lypin lindjen. Nga lindja. Zakonisht të nëjerët nga lindja, dhe aty e ka i farzalli, ja kom përshtatën e qësh e dojnë të natyrë, e ka një apsin shumë të mallë, me gjelbërë me barë, me krejta në atët mirët, dhe në atë vend e kom po që jenë disa dhe se kom mundës, tash i presë të vinë tjerat. Dhe të presojmë prej cilës mosh, për shambull, masa viteve fillojnë shumë? Jo, këtu fillë qelin, mërëna një kuo shumë shkur qelin edhe dalin fillë, dishku të shirë si dullin. Po flasë në nga breshkë, sa duhet jetë e vjetër që të ofroj vezë? Jo, kjo njona, që shë kom poni, se ta shpalit zu pak, bo një farë moshë dhe ka mosha 7-8 dhe 10 vjeqare, kur të mëjnë se tash du të me lugarit i jetë gjatësin, se e ka shumë gjatë. Po, do me thonë, ne kemi një baby breshkë këto. Flasim për këto tjerat, Guinea ishte kjo? Po. Ta nuk gudzojmë, nuk gudzojmë. Jo, në mujta në zërë, edhe mujta shufim këtu. Hajde. So, është dishka shumë edhe e i bukur. Shumë i bukur, është gjuna mës me po në studio. Edhe, është interesant, edhe jenë shumë doshtën. Hajde, hajde. Në bënë pak asit, në bënë asit s'ka. Po, në asit s'ka gale. Qe, qe, qe. Sa
taj lezet. Shumë i bukur, edhe është një femën, gjinisë femënore, është edhe një majmëri shumë të mirë, se po shifet sa është i trash, sa i bukur, se këtu shiet është nëjeta, është dhe një kafshë që e kam në kushtin tim, edhe mirëmbajtja tyne dhe shkëlqimi tyne dhe tanat. Shkëlqimi i gzofit, për shambë, në qimeve, është i jashtë zakonshëm. E kom cek edhe cek, ja petëllin këtë studi se kom thonë që unë i këqyri këtu ma shumë si minë. Ta është shumica e mojnë, thonë qyri shtu, po mu ka folë zoti për këtë sanë dhe ta është ja kom kushtu jetën këtyne dhe i dua dhe kujdes në përgjë. Kuj ke marë këta? Këta i kom porosit edhe më ka në orpejs vendeve tjera. Se këtu të ne nuk ka. Sa ambientohen, për shambull, në atmosferën tonë, vendin? Po, nuk është problem. Së është problem. Edhe këta kanë për shembull një gjatësim mosha 4 deri në 5, më varet tash. Dikush e ka 3 deri në 8, krejt raca për raca. Kjo për shembull sa vjet që është? Kjo çfarë është i ka 2 vjet. Edhe shumë është e bukur, është e urt, është e dashnë, çfarë që shpronte. A ke të tjera apo e ke? Po kam edhe të tjera aty të shtëpi. Në kopshtin tim është kopsht. Çka han? Kopsht i bukur. Edhe kjo sa më të ndryshme. Edhe sallat na han, edhe bari, perime, konsumon për shembull misër. Po, kjo janë familjen e Brejtësve nëse po, ska. Po, Brejtës është edhe kjo. Po, Brejtës, Brejtës. Edhe i ka disa dhëm që shumë i ka interesanta, që sa i ka. Nëse mundet me fokusu kamera. Nëse shifet. Po, po, shumë i ka interesanta që. Që? Po, shumë e urt, e përshë. Shumë. Se zdo një sen që e komunë në kopshtin tim, ke punuar ti me këto, apo? Gjatë punës që unë e punoj, edhe ju e ofroj dashuri i tyne. Këtu jenë shumë qeta me mua, edhe e njën edhe zonin tim, edhe për atë arsye edhe rinë shumë bukur. Që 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 këtë nësynë edhe më qyrë mua. Shumë sanet bukur, se zoti ka kryu këtu sanet. Shumë. Edhe tashti, është gjëna më smikë qyrë. Gjatë kohës dimrit, që farë bëjnë këta? Gjatë edhe ishtë i mërana, nuk e kanë problem, dalin krejt shumë bukur. Pa, asë një problem. Kështu të lasha nuk bëjnë një qëra, se prejtë i njën si problematik pak. Jo, i doj se tashti pakon edhe pak menagju si i bukur, ti nuk mundesh me menagju kopshin që shduhet. Se tu është përshemë në morë gjindë ndryshëm ose t'i shkaponi, falë zotit, krejtë sanët për kryjë vetë edhe shumë bukur me tana suksese. Edhe i menagjë i dojnë për grupë edhe nuk kanë probleme asë një sanë. Po, arritën pak më shumë të dirin? Jo, kjo rratë është që kaqë. Kjo nuk rritët më atë e përve si është shumë, është të trasha. Sa është shumë e mirë. Paska, që me shkëllqyshme të bukur, një gëzofë fantastike. Edhe është me ngjyra të bukura. Me ngjyra, koka si fashion designere. Që të ashtë t Po, me thënë në anën e majt, apo si bje? Po, kjo ona djath. Po, ona djath. Kjo ona majt, që të ashti. Sikur me qenë dy. Shumë i bukur. Jash zakonisht. Po, kjo tjetra këtu, pak më i vogël, po më këtë... Kjo është Amster. Amster. Edhe këta i konë ngjyrat shumë të bukra, të veçantat, ndryshme dhe kanë linë disa aty dhe jë ndollë dishka dhe më të bukur si këta. Se të maraklija linë se në dhe më të veçanta. Unë i maraklija dhe pra të arsujë dhe zotja ti ku është në falë të më një për to, mi qëtë do shumë ma interesant. Jë ndollë do më një qime shumë gjatë. Edhe shumë interesant. Pikse e roce, po shumë e kohë qime në gjatë dhe shumë të bukur. Që edhe këta janë shumë dashtën, turët. Nuk të në tënë me bon, për shumë me ik, ose me koni jegër, ose me bon dishka të keqe. A të shumë e pak të? Rënë qeqe. Nuk e di, në të na ik. Qe, qe, qe. Oh, shumë i mirë. Qe. Shumë i bukura, i veçan. Hajdi, hajdi. Me qka ushqejnë këta? Hajdi, hajdi. Edhe këta, sigur këta, krejt njësaj. Le, le, leja. Në ashtas në bon të edhe ushqejnë. Ja, ja, zbon kur gjojnë. Veq mund të marrët ka ti atje, që. Qëtja durën, gjithë të durën. Jo, dorën falim deri, dorën ofroja. Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 në që të që. Me qka u shqet njëjtë dhe kjo? Njëjtë dhe këta. Edhe kësi kom shumë. Kësi i kom shumua, edhe kom shumë, edhe kom njyrat, këtë njyrat e ndryshme. Zdo një njyrat bukur e kanë, se edhe këta i kanë përshamë... A daloj njyrat përshamë prej meshkuve me femrat, kjo përshamë jo, është mashkullore? Jo, kjo është gjenis mashkullore, du të më konë përshamë për minjoft këta, se nëse nuk i një, ti mund është me mle dhe këta bojnë edhe dome, se nëse i len këta mujtë nacmojnë me një tjetërin, mund me pasë në gordje, shumë se në po, unë i dojnë për grupë edhe nuk ka probleme. Po për njerëzit për shambull në shtëpe, në dojnë i da? Jo, për njerëzit nuk jenë të rëzikshme asë i samë. Jenë shumë dashtë, në bilen
kur jam qenë në Zvicër, kur i kam pa pasporet që i mohshin në për dhoma, në për shtëpije, në për andaj, në thesha qyshin ka mojnë këtë sanë, edhe ma pruni zëti mi pasa dhe unë. Edhe rinë shumë të bukur, nuk është kur gjoha keqe kjo. Jashtë zakonisht. Zoti Hysni, do është ta pak me folë edhe për ju e përmendët që keni pas intervistat shumë ta edhe në tërkomtare. Pak më herët më thatë para intervistës se ju kanë ftuar gjithashtu edhe në Francë për të shkuar. Si do tjetë shkuarja jote atje? A do të shkosh? Unë i falemdërej. Prezentosh këto kafsh? Unë i falemdërej gjithë mediat tërkomtare. Që më ofrojnë mua të jem në përlojme të ty, në përshamë iftum të marë pjesë. Franca, Italia vetë me ka bo atoni. Unë kom edhe pi shumë vendet tje kërkeset që më kanë thonë që për më shku atje. Po, shka kom pak e kom një farë frike, se mundet më ndodhë dhe kjerë. Ta shë një nuk mundet më thonë që së ndodhë, se mundet më ndodhë më më mëftu, po mujnë edhe më më njëllë për krejtë. Pse se gjinën, shkajnë më talenta, ta nëherët këtu vendet e mëdhaja, i kanë marë. I njërë në Kosovë, se kanë nga e ta nëherët, edhe kanë qunë në për vendet veta. Po, unë nuk përdu, me lënë për shamull, që kur jem him këtë drejtim, unë jem him për poplin tem, për thmin e vendit tem, për minimu poplit edhe me i bon, vëdishëm e thmin gjithë troje shqiptare, që është duhet me i kultivu, që është duhet me i ofru dashni, ose dishka tjetër, kafshë dhe shpenze, ju me keshtrajtu, që më kesh bota me neve, se dhe na jem gjindë tasaj bote, edhe na di me menagju gjithë një samë. Edhe falimdarës për Zotit, unë jem krenor, edhe në ina krenor, që e vlerësojnë punën temës, unë si Kosovarë që jem këtu, edhe vlerësojnë këtë bota punën që kom arrit deri me tani. Ujkun si e kemi? Si molla, këtë jenë të mirë, gjithë që jenë mirë, si molla, jenë edhe 2-3, këtë jenë të mirë. Ju thatë që keni problem, për shambull, me shku jashtë, për njësa, i keni përkujdesin maksimale ndaj uqve, si do mos. Po, kjo është që ti pece, kjo është pak ma problem për me marë, unë e rukëtim më shku atje që Franca mi ka garantu gjithat. Si vendbanimin, si rrugën, si gjithat, vetëm me marë pjesë atje, po përshka këtu uqve nuk muj pëse se uqët vetëm unë muj mu marë me ta dhe mi këqyrë, nuk mundet asë kusht tjetër. Edhe pra të arsye, tashti, unë nuk mujmë për një emision, nëse për një dishka, milon këta në mshirë në askujt, se këta jesin të një vetëm këshyën ku jëmë unë. Së të isë një askush nuk e ka trashëguar faktën që të kujdesit për pak ditë, për shambull. Për ujkun jo, për gjitha të sanat mujnë për ujkun jo, se ujku nuk pranën. Qenë ka shumë probleme dhe për pushimet e tua, me të muar ujkun me vete. Sidomos, ujku Trump nuk pranën kërkonin. A dhe me këta tjetë, mundët mu bëhë dyshush një zgjidhje, mu ja bëjë për shamët, për me hindi ka tjetër, atë ujku Trump nuk ka shumët. Edhe të nuk mu e lënë që une i dyherë në ditë ja u pastroj në vendin, hi ju ofroj dashuri, edhe sëndet të ndryshme, edhe të një veç hinë gjinëm ata për një emision online, edhe tash pa kesh kuptime, une i për gjitha medjat i falemdëraj, po nuk mu i bashkë që shkujtojnë me marë pjesë në për gjithdo një vend, për shumë më shkue si në Francë, ose ta që i në Italinë, Zvise, ose në vendet tjera. Po shka i falemdëraj gjithë që mbojnë ftesa për më shkue, edhe më caktojnë si një njëjtë veçan daj këty në kryesel. Edhe në ina krenor, duhet mundhë një edhe popli Kosovës, edhe në vendet tjera duhet mundhë një krenor për këtë punin që e bojmë nga Kosovarën, për gjithësi. Po, klasim pak për këtë kohën e pandemisë që patëm, sigurisht kafshët nuk kanë qenë as pak të rezikum, po edhe është mbyllë, sigurisht ajo kopësht ideologjik, nuk ka pasur lëvizje. Tani që jemi shliruar, si e kemi nalgjuar këtë pjesën, si mund të vizitojnë njerëzit kopësht të pytje shumë më vend. E cek edhe ma heret, menagjimi është sani më i mirë. Nëse din me menagjuj, më në gjithë një sanë ti me pasë suksesë. Nëse din me menagjuj, gjithë shka shkon në humnerë edhe shkon në humbje. Falim derit pe i diasporës, fondësaf të faqës time. Diaspora është turizmi Kosovës, edhe në bazë në imës që ma kanë bëha ta, unë e kom menagju për 3 mujtë ditë, se prej 12 marsit, deri me një, këti mujtë, kushtë e më koni mbyllën, pa asë një vizitorë dhe pa asë një imë, të quim pëj këtyne matë maja, nuk pëj ceki me emna. Asë ka komunja, po asë manel. Po, falë vizitorëve që më kanë konë për para, falë diasporë që më kanë konë për para, me dhuratat, me nëjimat e tyne, une e kome në gjurë shumë bukur, edhe e ndalë këtë senet që i kome në kopështin tim, gjitha simbolat të qujë. Po ju si familje, si jeni kujdesur për vete në këtë kohë? Une e kom të në heret një knajsi që mirëna me këtë senet, edhe me nëzis pres mu qunë me nëgjes heret, po kur qunën me nëgjes heret, nuk e këqyri kur oren, edhe shështë që përbohat
terë, vjenë për shemë në mbrëmje, edhe thonë që shohë po ka shpejtë. Pse? Se që që ta bujnë një relaxë? Që që kanë këtu një terapi shpirtënore, që të ofrojnë dashurie e eksistense, nuk e kujtën asë kohën, asë nuk e kujtën shumë sanë, edhe gjithë shka për shkën bukur. Po, unë shpresoj që të shkosh pak ditë të paktën në Francë dhe të kesh të paktën të kujdese dikush për ujkun, sepse pse jo që të prezentosh punën tënde dhe jashtë, sepse vetëm e intervista online, besoj? Une, mirë është kjo, unë i kom rujtë, jem një njëjë që nuk kom kry qashtë shumë shkollë o fjalla, po sa dush më kry... Ajo nuk është pak e rëndësishme, jenë... Sa dush më kry shkollë, kur nuk ta falë zhutë ja dijen, është badihava. Po unë jem qaqë menagjus për qdo një sanë dhe di mi krajt mi kryu edhe, unë i kritë shako media, shako në full për mu, kritë shako gazeta, botënjore, në gjutë të ndryshme, unë i kom krejtë rujtënjë. I ditë, kom i qitë krejtë edhe kanë mi po gjinja, ku shështis në regja. Unë, apet për thomë, e falemdërej Zotin që më ka zgjedhë mu në Kosovë, si Kosovar, për mi u ka zhutë gjithë botë se edhe Kosovë mërë si Kosovë e vogël, po i ka talentat e rallë dhe mburëna për këtë punë, edhe mburën e bësej si krejtë shqiptarët këtë qenë. Zotni Hysni, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e pasdites, unë si duket jam dashuru këtë breshkën, a ka emër kjo breshka? Qështë dush pjallim një emër edhe qëtë emër në s'kumja e kur mo? Qështë kishë që vendësja në studiët të ndinë? Për momentin kezën në ngusht, sepse nuk e di që farem e vejmë. A, në zgjellë një emër edhe më të regonë edhe kjo ka me marat emër. Ashtë mashkulla po femër? Ja gjenisë femënjor është, se këta duhet mi dalu për mi ditë. Lila? Qështë kishë që farë Falënderit shumë që ishe pjesë e pas ditës, është vërtet gjithmonë kënaqësit ju kemi këtu, edhe pse ju të vesh edhe herave të tjera me kafshët e tjerë, ndoshta ndonjë ditë të na sjellësh drerin, do të ishte fantastike. E këshyrin tash të që, une i falemdoj apet për ceki gjitha mediat, dë vendit, edhe në gjitha vendit. Duhet më koni njëri për marë në studio në kosh kur gjema keqe kjo. Kjo është sëndi më i bukri, pëse është sëndi më i bukri? Që t'ju epim smive tonë një kulturë ndaj trajtimi dashurisë ndaj këty në sëndër. Kjo është sëndi më i bukri në dy jetë. Në për çdo një vend bote, jenë kështu. Edhe Kosova duhet mi pasu sëndër. I falem dërej, jeni të mërkullushëm, respekt për gjithë stafin. Falem dërejt shumë.